Njëherë jam dorëzu në Prizren, në polici, më kanë zonë, po më ka shpëtu një Begzat Gashi që e përshëndes nga zemra në Gjermani, 12 vjet i ka hongër burg Begzati, kurse unë shpëtova. Begzat, po ta tregoj rastin ty. Qysh më ke shpëtu ti mu tash në burgun e Prizrenit. Para inspektorit Daut Morinës. Maje mend. Daut Morina, a ke vdek a je gjallë. Edhe më thot Daut Morina, ku je konë me 25 mars ti idiot? Idiot. Po idiot, fjala parë, edhe nuk e përdori atë fjalën çka më ka sha brutalisht në nonë. Ai ka qenë prokuror apo? Jo, inspektor, inspektor i sigurimit. Edhe ma ka ngul, që i kanë thonë pendrek palic, shufër, ma ka ngul në bark, kështu. Jo më mra, po më më shpu. Kështu, bam. Edhe i kom thonë, jem konë, jam kryetar bre i gjimnazit në Suharekë.